Në ditën e sotme, në vitin 1935, Liga e Kombeve të Bashkuara vendos sanksione të ashpra ekonomike ndaj Italisë për shkak se kjo e fundit sulmoi Etiopinë. Gjatë luftës Italo-Abyssine, trupat fashiste të komanduara nga Emilio De Bono shkelën hapur Konventën e Paqës së Gjenevës, duke sulmuar madje edhe me armë kimike Abyssinin. Në për këtë arsye, një serë shtetesh nga mbar bota vendosën sanksionet e ashpra ekonomike ndaj qeverisë së Benito Mussolinit. Por Italia fashiste jo vetëm që e përballoi me sukses këtë gjë, por arriti deri aty sa ta pushtonte të tërë Etiopinë, duke kryer masakra të mëdha mbi popullsinë aty vendi. Ajo u furnizua ekonomikisht dhe ushtarakisht nga Gjermania naziste.